Të falenderoj, kolonel. Kolonel, atëre, nisur nga kjo hyrje që bëra, çfarë ju vjen ndërmend me njëherë në raportet, apo më sakt, në impaktin që kjo situatë e re, geopolitike, të jetë mbarsur, të jetë komplekse, të jetë problematike, ka në Ballkanin tonë? Prej vitesh tashmë, që nga momenti që në kryet Federatës Ruse ka ardhë presidenti Putin, e njëta gjë që ndodhë në Federatën Ruse, është po kopiohet pra copy and paste nga Beogradi. Dhe ky është një nga shqetësimet më të mëlaja që me cilat po përballet, jo vetëm qeveria Kosovës, por edhe një investim prej disa dekadash i përëndimit me shtetë bashkuara të Amerikës në kryet.